Shëndetje të ndëruar shikuesin e me edicionin e lajmeve në radio-televizionin e Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka takuar mbrëmë ambasadorët e vendeve të Kuintit dhe shefin e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë. Në takim është diskutuar rreth rregullorës së Bankës Qendrore që pritet të hyjë në fuqi me një shkurt me theksë të veçantë në 35 i saj, i cili përcakton se valuta e vetme e lejuar të përdoret për kryerjen e transaksioneve të pagesave me para të gatshme dhe në sistemin e pagesave në Kosovë është euro, thuhet në njoftimin e zyrës së kryeministrit. Më tej thuhet se kryeministri Kurti ka theksuar rëndësinë e respektimit të kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë në vend nga të gjithë dhe në të njëjtën kohë respektimit të autoriteteve të pavarura në këtë rast të Bankës Qendrore. Ndërko Kosova, por edhe Bosnia e Hercegovina vazhdojnë të jenë në fokusin e NATO-s. Në takim me kryeministrin e Malit të Zi, shefi i NATO-s Jens Stoltenberg, tha se me prezencën ushtarake, Alianca Veriatlantike e mbështet edhe dialogun e lehtësuar nga BE-a. NATO konsideron se situata në rajonin e Ballkanit Perëndimor është akoma shumë fragile. Alianca më e madhe ushtarake në botë është e gatshme të kontribuojë tutje në krijimin e paqes dhe stabilitetit në rajon. Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, i cili u takua me kryeministrin e Malit të Zi Milojko Spajić, përmendi në këtë kontekst Kosovën si dhe Bosnjën si dy pika ku akoma ekziston potenciali për tensione. Ne kemi punuar ngushtë me Bashkimin Evropian, si në Bosnjë ashtu edhe në Kosovë, por gjithashtu ne me praninë ushtarake në Kosovë mbështesim dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Dialogu është e vetmja rrugë përpara për të gjetur një zgjidhje të qëndrueshme. Kryeministri i Malit të Zi tha se është në interesin kombëtar që të ketë paqe dhe stabilitet në të rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ne mendojmë se situata në Kosovë është qetësuar kohët e fundit, por si që kemi diskutuar, jemi gjithmonë të gatshëm të ndihmojmë, dhe është në interesin tonë të thellë kombëtar që ne të ruajmë paqen në Kosovë, e njëjta gjë vlen edhe për Bosnjë dhe Hercegovinë. Gjatë takimit thuhet se është diskutuar situata në veri të Kosovës. Sekretari përgjithshëm i NATO-s konfirmoi se situata e sigurisë në vend po analizohet rregullisht dhe se Alianca është e gatshme të dërgojë trupa shtesë nëse kjo tregohet e nevojshme. Sot shënohet dita ndërkombëtare për kujtimore e Holokaustit, e shpallur nga Asambleja Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në vitin 2005, me çras përkujtohen viktimat e Holokaustit. Kjo datë përkon me çlirimin e kampit nazist të përqendrimit Auschwitz-Birkenau më 27 janar 1945. Fjala Holokaust do të thotë sakrificë ku para luftës së dytë botërore. Ky term përdorej për të përshkruar vdekjen e një grupi të madh njerëzish. Një rol të rëndësishëm për të shpëtuar hebrejnë të kanë luajtur shqiptarët, të cilët në familjet e tyre kanë strehuar shumë hebrejnë që kishin ikur nga vendet e tjera, apo jetonin në Kosovë dhe Shqipëri. Është lansuar programi shtetëror Sport në shkolla, i cili ka për qëllim aktivitetin fizik brenda shkollave. Arbesa Shefkiu nga ky program deklaroi se si objektiv kanë ofrimin për nxënësit sport, kulturë, shëndet e po ashtu zbulimi i talenteve të rinj sportiv. Në sport në shkolla, koncentrimin e ka tek fëmijët, tek nxënësit e arsimit paraangazhuar, me komponentën kryesore aktiviteti fizik brenda hapësirave të shkollave. Qyshe kemi cek edhe dje, kjo është një ngjarje shumë e rëndësishme për të gjithë nxënësit, për të gjithë shtetarët, e sidomos për fëmijët që janë të përfshirë në shkolla për shkak të mungesës së aktivitetit fizik të qëndrueshëm, që do të thotë jo në të gjitha shkollat në mënyrë konsistente përfshihen nxënësit në aktivitet fizik, përveç atyre që janë sportista. Atëherë edhe qëllimi i këtij programi ka qenë që të bëhet në nivel institucional dhe vet përfshirja e institucioneve kaq të rëndësishme siç është Qeveria e Kosovës për krasit, Ministria e Kulturës, Rinisë e Sportit, Ministria e Arsimit si partner kryesor dhe bashkëpunëtor të Federatës së Sportit Shkollor. Në bashkëpunim me Federatën e Basketbollit dhe atë të shalt, kemi bërë që këtë program të lansojmë dhe të japim një vëmendje shumë të madhe në koncentrimin kryesor atë të fëmijëve në arsimin parauniversitar. Presidenti i Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, ka dorëzuar Talat Xhaferit, ish-kryetar i kuvendit, mandatin për formimin e qeverisë teknike.
Gjaferi e pranoi këtë mandat dhe u zotua për angazhim, kurse qeveria gjithëpërfshirës e pritet të votohet të diel. Ndërka që me 64 vota por dhe asnjë kundër, deputetët zgjodhën Jovan Mitrevskin për kryetar të kuvendit të Maqedonisë së Veriut. Ndrojmë temën e informacionit, mungesa e sinjalizimit në rrugë në fshatin Shqipashnice e për me të Kamenicës, po i shqetëson banorët në veçanti në rrugën afër shkollës së fshatit, të cilja është shumë e frekuentuar. Komuna mohon që mungon sinjalizimi horizontal në rrugët e këtij fshati, por pamjet në teren flasin të kundërtën. Me mbi 250 shtëpi, Shqipashnica e përme në Kamenic ende nuk ka shenja të trafikut. Ky shqetësim nga banorët ka nisur prej mungesës të shenjave horizontale afër shkollës, ku fëmijët e kanë të vështirë kalimin e rrugës. Ka ndodhur që të trapa, shumë herë kanë pas aksidente. Rruga ngushti ka zonë dykerë, munges shenjës ka pas aksidente. Rabi Dermaku, asamblist komunal nga partia opozitare PDK, thot se kanë bërë kërkesat vazhdueshme për vendosjen e shenjave në rrugë, por që ende gjendja vazhdon të mbetet e njëjtë. Kemi bua edhe kërkesë që me pas për shkak të vendbanimit me vendos shenja të kufizimit Shvejcisë. Zyrtar komunal nuk e pranojnë faktin që në fshatin Shqipashnicë mungojnë shenjat horizontale në komunikacion. Sa përket këtyre sinjalizimit horizontal në për shkolla, ne kemi vendosur vitin e kaluar dhe tash e vendosim gjithëherë. Neve na ka munguar ndoshta ndonjë shenjë sinjalizim vertikal, por ndryshe sinjalizimi horizontal ka qenë në rregull, është në rregull. Çdo shkolle ka i ka hapësirat ku vend kalimin për komësor aty, edhe janë vendosur sinjalizimi për katë sy takon. Pavarësisht deklarimit zyrtar të drejtorit të shërbimeve publike Hysen Jerliu, pamjet në terren flasin ndryshe. Ndërkaq, sa i përket rrugës kryesore të këtij fshati, Jerliu deklaroi se ajo është përgjegjësi e nivelit qendror. RTK ka pyetur Ministrinë e Infrastrukturës, të cilët kanë konfirmuar se sinjalizimi horizontal i rrugëve në regionin e Gjilanit ka përfunduar gjatë vitit 2023, ndërsa pas ndryshimit të motit kanë filluar punët rreth sinjalizimit vertikal në këtë region, vazhdimisht nga prioritetet e rrjetit rrugor, duke filluar me rrugët nacionale, rajonale dhe ato lidhse. Vetëm brenda muajit janar, mira gjoba trafiku ka shqiptuar policia në rajonin e Ferizajt, si dhe ka konfiskuar 10 rapatet shofer. Pjesa më madhe tyre është për te kalim shpejtësie. Në rrugën Brahim Ademi në Ferizaj, policia po kontrollon me radar. Qëllimi është parandalimi aksidenteve të mundshme si pasoj e shpejtësisë automjeteve. Këtyre ditve të janarit për te kalim shpejtësie janë gjobitur rrëth 1200 vozetës. Policia Rajonale Ferizajt ka shqiptuar 4767 gjoba kundërvojse, prej tyre ka hequr edhe 50 patent shofer për drejtusit që kanë shkaktuar kundërvojtje më të mëdha në komunikacion, ndërsa vetëm për te kalim të shpejtësisë janë 1157 gjoba. Njohësit e komunikacionit thonë se për parandalimin e shpejtësisë në trafik duhet aplikuar disa masa. Vendosja radarëve dhe kamerave, radarëve statik dhe kamerave në rrugë, për shkak se do të ishin më objektive edhe më precize sigurisht në përcaktimin e tejkalimit të shpejtësisë. Mandej do të ishte kufizimi për shofert e rinj dhe shofert fillestar, do të ishte kufizimi i drejtimit të mjeteve me fuqi të madhe motorike. Mandej do të ishte punë më e madhe nëpër institucionet edukative, për shembull nëpër shkolla, po edhe nëpër autoshkolla do të të flisë më shumë kandidatëve për shofer që pasoja të shpejtësisë madhe, sa do të ishte te kalimi i shpejtësisë, sa do të ishte pasoja te kalimi i shpejtësisë. Të premten policia njoftoi se janë gjobitur edhe dy ngasës për te kalim shpejtësie të lejuar, njëri me 150 euro e tjetri me 300 euro. Policia në Ferizaj sqaron se gjatë kësaj kohe janë shkaktuar edhe 114 aksidente trafiku, të gjitha me dëme materiale. SBA ka ndërprerë përkohësisht fondet për Agjencinë e OKB-s për palestinezët mbi akuzat për përfshirje të stafit në sulmet e Hamasit të 7-tetorit. Agjencia OKB-s për ndihmë refugjatëve palestinez ka thënë se ka shkarkuar disa njerëz dhe ka urdhëruar një hetim mbi informacionin e dhënë nga Izraeli.
Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres tha se ishte i tmerruar nga ky lajm dhe ka bërë thirrje për një hetim të shpejtë. Hamas i vrau 1300 njerëz, kryesisht civil, në sulmin e paprecedent të 7-tetorit. Duke njoftuar vendimin e tij për të ndalur përkohësisht fondet, Departamenti i Shtetit i SBA tha se ishte jashtëzakonisht i shqetësuar nga akuzat për përfshirjen e stafit të OKB-s në sulme. Kreu i Agjencisë për ndihmë refugjatëve palestinez Filipe Lazarini tha të premtën se Izraeli kishte dhënë organizatës së tij informacione në lidhje me përfshirjen e supozuar të disa punonjësve të Agjencisë Humanitare të OKB-s në sulmet e tmerrshme ndaj Izraelit më 7-tetor. Ai tha se kishte vënë në hetim një numër punonjësish dhe kishte ndërprerë lidhjet me ta. Shefi OKB-s Antonio Guterres tha se i kishte kërkuar Lazarinit që të hetonte këtë çështje me shpejtësi. Ai shtoi se hetimi duhet të sigurohet që çdo punonjës që tregon se ka marrë pjesë ose ka nxitur në sulmet e 7-tetorit të shkarkohet dhe të referohet për ndjekje penale të mundshme. Washingtoni tha se mirëpriti thirrjen e Guterres për një hetim të plotë dhe të shpejtë. BE gjithashtu në një deklaratë theksoi se ishte jashtëzakonisht e shqetësuar nga akuzat dhe do të vlerësonte hapat e mëtejshëm bazuar në rezultatin e hetimit të plotë dhe gjithëpërfshirës. Shtetet e Bashkuara, Gjermania dhe BE-ja janë ndër disa prej donatorëve më të mëdhenj të Agjencisë Humanitare të OKB-s për ndihmë palestinezëve. Agjencia ofron arsim kujdes shëndetësor dhe ndihmë humanitare për palestinezët në Gaza, Bregun Perëndimor, Jordani, Siri dhe Liban. Qeveria amerikane ka miratuar shitjen prej 23 miliard dollarësh të 40 aeroplanëve të rinj luftarak F-16 në Turqi, një veprim që ishte vonuar gjatë pasi Ankaraja ratifikoi pranimin e Suedisë në NATO. Marveshja përfshin edhe pajisje modernizimi për 79 F-16 ekzistues turk. Departamenti Amerikan i Shtetit i tha Kongresit se kishte miratuar gjithashtu shitjen e 40 aeroplanëve luftarak F-35 në Greqi me kosto prej 8.6 miliard dollarësh. Turqia ratifikoi pranimin e Suedisë në NATO pas më shumë se një viti vonesë që shkaktoi tension në aleancë. Për herë të parë, ajo bëri kërkesën për aeroplanët në vitin 2021, por vonesa e saj në ratifikimin e ofertës suedeze për NATO-n doli të ishte një pengesë e madhe. Turqia ishte e shqetësuar për atë që e quajti mbështetjen e Suedisë për separatistët kurd. Por deputetët turq ratifikuan ofertën e Suedisë këtë javë dhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan dha në shkrimin e tij përfundimtar. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden më pas kërkoi që shitja e F-16 të miratohej pa vonesë. Pushtimi i plotë i Rusisë në Ukrainë në shkurt 2022 rriti rëndësinë e Turqisë si një mburoje NATO-s në rajonin e Detit të Zi. Aprovimi i kërkesës së Turqisë për blerjen e aeroplanëve F-16 ka qenë i kushtëzuar nga miratimi i Turqisë për antarësimin e Suedisë në NATO, ka thënë senatori demokrat Ben Gardin, kryetari i Komisionit të Senatit për Marrëdhëniet me Jashtë, një nga katër komitetet kryesore që duhet ta miratojnë transferimet e armëve. Tani Hungaria është i vetmi antar i NATO-s që ende nuk ka ratifikuar pranimin e Suedisë, megjithse kohët e fundit ka pasur shenja përparime. Vitin e kaluar, SBA miratoi transferimin në Ukrainë të aeroplanëve luftarak F-16 të prodhimit amerikan nga Danimarka dhe Holanda, pasi pilotët ukrainas të trajnohen plotësisht për t'i operuar ata. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.